Ky serial mundësohet nga sponsor general Abi Bank Vodafone. Kredi për shtëpi duke filluar nga 1% dhe norma interesi fikse deri në 2 vjet. Banka Amerikane e Investime. Guzo, youth nga Vodafone. Falenderojmë për mbështetjen. Sallamerit tona, Bashkia Tiranë, Diplomat Catering, Spar, Ama Ice Coffee, Frutët të Thata Palma, Spitali Amerikan, Spring, Speed Taxi, Qendra Multifunksionale New Generation. Pelagje është kjo, moj, ku jemi? Zemras, Tirana. E po, bokserët nuk së vitën mes blokot, ata e mësuar me pluhur, me geto, me lumë. Nuk e di, nuk e një blokë në është mirë sa që njësi. Po, po ta njofësh kërë tonë gjithë, si Adea jo më lenja që u rafë në boksë. Si që thot dhe Muhammad Ali, fluturës se flutur, po së në bosi bletë. Okej, okay, si që thot dhe Floyd Mayweather, jahla, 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 jahla. Jamë i ku është. Ja, shu dhe bëj trupe, në mi se jo të foto e parë. Ma për kjo qenë kanë vodrum. Uaj, në hasë që tani ca burra të vërtet që zihen me tatuaje, pak të plagostur të vrarë të syri. Ta kjo burra të plagostur të. Ata janë burra pra. Hey there, Chubby! Sa e pasilë shërë nga në jonë. Hello, unë jam Megi. Unë jam Dea Michelle. Ju e një gozët e hostri? Da, dora veç. Sa është dora? 20. Por... Kur e kishim dhe? 12. Mu me syze mos marrë me palesë. Te mbaj unë, e ne kur dalës. Jasë më bëjë që fa dush, këtu do bëjë që atë gjithë e mund. Të nësish pa e me kujdesë janë dhjorë. Ti ku shumë atë të brekë të krisë? Unë do i ndroj, kam robat. Kur futesh të blonda, nuk futesh ju, futesh me robat e sportive. Ti e shu si pjeshe ku më shko. Mendoj se ishte një pamje dur për palestër, me qëse format, dhe mendoj se këtu do kishte ca djemë, që mendoj se do vinë pak më vonë, të brendaj. Jo, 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 këtu janë të dhe mund që komandë. Këtu, që fëse do punojmë bajt, do punojmë në orare fikse, do punojmë shumë se rëzisht. Me të shtemi ne të dyja kundër ati. Gozan, që fëse kjeni diska për thonë, do të më thonë në sy. Në basë në shusë në unë qëse nuk do ishë duke në folur me këtë gjua, atër në basë edhe ne do të flisë në mirë, okej? Sporti jonë është sport... Ej, lëndove, ne jemi këtu për të bërë pak qenë dhe për të mësuar si të bëjmë ndeshje boksi, jo për të qarë. Unë vërtet do zire shamata, për në qëse me ndonë që ne do të dyja të tolerojmë këta, atër e kërë shumë gabim. Dhe nuk do të lejo të flasësh me këtë gju, bre këtë grisura, ka shpenzuar një qerë dhe baratë në të bjerë ato gjinëse. Nuk janë ble. Women. Weaken legs. Women weaken legs. Jemi nga të mësot? Mhm. Ti, kur e të më? Ti, në më në të më? Fabi, kam dhe? Oh, we're talking dirty. Po, fëjtë e datësit, dhe t'i heqin. Jo, po t'alë që t'anë? Jo, jo, s'po t'alë në farë. Janë të fëjtë më të shkurë që janë fatë, më besër që kanë në të përshë po farë. Nuk më plasë farë. Dhe qëfar, në momentin e parë që unë mësoj t'i përdojnë ato doreza, dhe është vitima ime parë. Nuk është ajo ngurtësira aty si një njimi, jo, ato më t'a vrasim si mbyllur dhe pa vrasim si ditë për vitje, por ti djalosh, ajo që është më e dhimshme që mua më përqenë dhimbja, a nuk është e frikshme kjo gjë që mua më përqenë dhimbja? Pra ne kam ardhur këtu. Si ke emrin të në? Unë jam Fatjon. Fatjoni si trasi shkurtë? Presori. Oh, dhe fjatoni Montana. Ups. Nuk së përqin asë gjejimja, më njëra si unë bajdore, më njëra si unë bajthojnët, më njëra si unë vishëm. Mu më përqin vetëm sportisë. Më falë, pëse po e bëjmë gjithë tona? Nuk dishtë të më thjeshtë që se thjeshtë do këshim bëjmë një dorezë? Po, improvizoj një dorezë, ta ne? Pasuria më e madhe i bukseri janë duart, edhe këto duhet mbrojnë. A, do fedorezë si për këtyra, onë? Më është në pirë dorë atje, si kushe nuk blitet gjaku këtu dhe më haka ngrena dhe më pritë ngishtat? Si e para që po ju bërë këtë punë. Basa me para ka është delikata. Ajo thotë që është delikate, por brënda saj shijet një burë. Qfar di ti, okej? Qfar di ti të lërdis të thua shto gjëra?
se me i shqyqim me mua nuk do kesh probleme, jam shumë e lutur që do të stërvejmë bashkë. Senza jingle mi gla, ne vërdo, mi ka të një qito urgentisht, urgentisht. Që e se? Nas bërshet të të lutë për të? Në vidje di nështë në bërthet të sëtë. I marrë? Jo, i marrë në këto. Unë ndoshta nuk marrë vesh shumë nga palestra, se kam që vetëm 5 herë. Po mbaj mund që ato 5 herë që kam qënë ka pasur muzikë. Dhe ambienti ka qënë shumë ngrohtë, nuk e di çfarë po ndodhë këtu. Do të nga trëmbësh? Muzika e vetëmi që të dëgjoni këtu në palestrën ti me janë fjallë e mija. Të duhet zërjot që vëshë mi të djozë? You go away! Tani ndihem si një ujë, kam gati të ra me egin. Ku kam shënë vëllë të një zlajnë, punim gjithë mund të lejtë që qëhet makarona. Ka frisë e mëllëdja, hello there, the new boxer! Hop! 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 Mos këtëtë e dyra kamë, mos në kakaletë! E kështë bërë që zemër? Jo, me ty e kështë bërë. Po sot mbaroj së vite? Po, shef. Herën tjetër. Nuk i dua bashk, i dua veq e veq. Cecilia do bëj dhe do punoj taktikën e vetë. Më prit! Tani. Up, kujdes. Më priti. I knew it, we had something. Ua, vajzaj, disë si ndihet kjo? Kjo është fix ndjesia, kur heqë rëqipetat pas një dite shumë të gjatë, që shtri e shkrevat kështu ndihet duart e mija tani. Të lira. Tani, u gjendish këtë domë të cveshe, dush edhe jashtë palestrës. What the fuck? What the fuck? Hey, what the fuck? Hey, what the fuck? What the fuck? What the fuck? Hey, what the fuck? Hey, what the fuck? Hey, what the fuck? What the fuck? What the fuck? Hey, what the fuck? Hey, what the fuck? Hey, what the fuck? What the fuck? What the fuck? Hey, what the fuck? I qanku, i qukin, vërë atje, edhe bëmë gajë të shri. Believe it.
Si fillim vazhdo me të majtën, brava të shofim me të djathën. Është në dorën tënë, të pamë qëtëso, rrje qëtë. Jam shumë qëtë. Na, që për vetën tënë. Kishtë frikë të më shifte sot më gjesë. Sërë ka parë ndra gjithë natën. Ja thytu rindë. Sot është dita jote, sot është dita që do lajmë gjithë sapet me atë ngorra laqen. Ajo ka për të vdekur sot. Kur e nisi, stërvitjen e nisi me vetbesim të madh, por nuk e pa se si dështoi gjatë ditë stërvitjes. Kam shumë besim tek ti, besoj që do mbosh krenare. Jam e sigurt. Edhe pres nga ti, gjithë ato që fa ke bërë në stërvitje ti nxjerrësh në ring. Duhet të jesh më shumë se ç'je. Jam shumë e motivuar. Akoma më shumë. Jam shumë e motivuar. Fort. Duhet të kesh parasysh, duhet të punosh pak me të majtën dhe në momentin që ta shikosh të lirë, duhet gotasësh të djathtë të fuqish në farë dhe do e kesh në tokë. Gati. Prit një sekond se ka diçka. Më mirë. Dita jote. Duam ndeshje të pastër, korrekte. Mos godisni brapa koke, mos godisni poshtë brezit. Dëgjoni komandat stop, break, box. Uroj suksese, takoni. Do it, Dorian, is that?
Lord, I like it! I love it! Grushtim! Grushtim! Forza të që lipën pasanit! Dishe në mua, më kërësi! Gati! Forza të Round i fundit. Përdor gjithë energjitë tua për të marrë fitoren, okay? Kjo është round i fundit, japësh çdo gjë. Rregull? Po. Gati? Gati. Tet. Për çfarë është kjo zonë?